Ndërmarrja e shërbimit komunal të Durrësit ka filluar shpërkatjet e mjedisave të qytetit dhe plazhit, si dhe të periferisë, për të eliminuar mushkonjët e sezonit të ngrohtë dhe insektet e tjera parazite që shfaqen gjatë kësaj periudhe të vitit. Tashmë ato janë në fazën e dytë të kësaj pune voluminoze dhe kanë përjek shpërkatje një sektor të zgjeruar, si në qytet, ashtu dhe në rrethina, duke përfshirë sipërfaqe terrenore, kanalizimin në periferi, ujërat e ndenjura etj. Lidhur me përballimin e volumit të madh të punës në këtë muaj, kryeinxhinieri i ndërmarrjes së shërbimit komunal, Syri Gjergji, thotë: Ne duke bashkëpunuar edhe me ndërmarrjen e plazhit, kemi marrë një botë që luftojmë mushkonjët, kryesisht nëpër kanalet që janë baza kryesore në Bregdet edhe në bimësinë dekorative të qytetit. Çfarë është sipërfaqja e gjerë për qytet që po dezinfektoni dhe çfarë parazite që shfaqen në to? Nëse do t'i shprehem në sipërfaqe, ne gati po shkojmë gati 53.5 kilometra kanale edhe mbi 400.000 metra katror. Ndërsa në qytet sipërfaqe gjerë po shkon 427.000 metra katror. Kur mund të përfundoni këtë? Kjo nuk përfundon në fjalën e mia sepse e bëhet me disa faza. Ne jemi në fazën e dytë të luftimit të saj dhe do vazhdojmë dhe fazën e tretë. Derisa temperaturat të rriten në maksimalitet ku ajo të jetë inaktive. Gjergji shpjegon se spërkatit po vijojnë dhe në kazanat e prerave dhe posedet e ujrave të ndenjura, po ashtu dhe në bimet dekorative që preken nga parazitet. Në sektorin e ngritur për këtë qëllim pranë kësaj ndërmarrje, janë të punësuar 10 specialistë.